Ministri rus i energjisë Alexander Novak tha se Rusia nuk ka dëshirë që të jetë një monopol në furnizimin e konsumatorëve europian me gaz. Ekzistojnë zëra se do të prezentojnë barriera në furnizimin e gazit rus, por realiteti është shumë ndryshe për shkak se konsumatorët europian janë vetë të interesuar në blerjen e gazit nga Rusia. Ne nuk kemi një monopol në tregun rus dhe nuk kemi dëshirë që të jemi në tregun europian, tha Novak. Komentet e tij vijnë ndërkohë që punimet në tubacionin rrjedhe Veriut 2 vazhdojnë, që është një nga zhvillimet më pretenduese në energjitë e Europës. Tubacioni është një projekt 11 miliard dollarësh që lidh në mënyrë direkte Gjermaninë me Rusinë. Kritikët argumentojnë se tubacioni që do të shtrihet në detin Baltik do të rrisë varësinë ndaj gazit rus. Ky projekt i drejtuar nga Gazprom do të lejojë Moskën që të shmangë Ukrainën në transportin e gazit drejt Europës. Furnizimi me gaz nëpërmjet rrjedhës së Veriut pritet të nisë në fund të vitit 2019. Presidenti Donald Trump ka shprehur mospëlqimin e tij për këtë projekt dhe ka paralajmëruar kompanitë perëndimore që marrin pjesë se rrezikojnë sanksione nga Amerika. Konsumatori duhet të ketë drejtën e zgjedhjes, tha Novak, duke shtuar se Europa kërkon të blejë edhe më shumë gaz nga Rusia, pavarësisht presioneve nga administrata e Trump. Aftësia e Moskës për të mbyllur furnizimet me gaz natyror, gjë që e ka bërë edhe në të shkuarën për shkak të mosmarrëveshjeve në lidhje me çmimet, përbën një shqetësim për shumë shtete europiane.